Ibrahimovic e mban më dëmtoi shumë. Jo shumë, jo shumë. 2 metra pothuajse i po. frikshëm, po. Kam bindje se këto që janë virtuoz duken si balerin, edhe me topin, edhe kur vrapojnë, edhe kur po, kërcejnë. Po ndoshta teknika besoj është luan rol. Ndoshta duke qenë se përballen shpesh me ndërhyrje të rënda, le të themi që janë bërë specialist edhe për të manovruar me trupin në raste ndërhyrjesh. Pra po ti po vësh janë pjesë teknike za janë pra. Janë futbollistë që kur pësojnë një faull rrotullohen disa herë, domethënë e lënë trupin të lirë që të mos Toti, u kujtova sërish për këtë tani, që folëm për Haaland. Kujton pak Ibrahimovic, po karakter komplet ndryshe. Thuaj se 2 metrosh, të dy nordik. Na Ibrahimovic kam qejf ta quaj Ballkanas më shumë se sa nordik, por temperamenti po. Jo, ky është më, si thua, më Haaland është më modest më duket mua, është më një njeri më i qetë. Nuk është Ballkanas, pra, ajo që personalitet tjetri veçse.